Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. E falënderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, krijuesin e gjithësisë, sunduesin e botrave, për të mirat e panumërta që na i ka dhuru, që në këtë fe kaq madhështore na ka udhëzu dhe me këtë fe na ka nderu. Salavatet dhe selamet më të përzemërta ia dërgojmë vulës profecisë, zotriut njerëzisë, pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallem, familjes së tij të ndershme dhe fisnike, shokëve të tij, bujarë dhe besnikë, dhe gjithë atyre që vazhdojnë ta ndjekin rrugën e këtij njeriu të madh deri në ditën për të cilën Allahu subhanahu wa taala thotë në Kur'an që atë ditë njeriut nuk do t'i bëjë dobi as malli dhe as evladi përveç atij i cili kthehet tek Allahu subhanahu wa taala bi qalbin selim, pra me një zemër të pastër apo me një zemër të shëndoshtë. Vëllezër dhe motra të nderume, po shkojmë drejt një muaji të begatë. Po shkojmë drejt muajit të mirësive, drejt muajit të begative, drejt muajit për të fitu lumturinë e përjetshme. Po shkojmë drejt muajit të Ramazanit. Ky muaj që është si një ftesë nga ana e Allahut subhanahu wa ta'ala për ta zgju shpirtin tonë nga plogështia dhe për t'i fresku zemrat tona dhe për t'i kthjell zemrat tona nga hutia. Vëllezër të nderum, po shkojmë drejt një muaji ku nxitena për të vrapu drejt veprave të mira. Ky muaj nuk është thjesht vetëm muaji i agjërimit. Mirëpo është muaj gare për ta arrit mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Është një mundësi për të vrapu me fitu kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe është muaj si një stinë për njeriun për të mbjellë farën e veprave të mira, këto vepra që do ta shoqërojnë pra njeriun në jetën e kësaj bote, mirëpo do ta shoqërojnë njeriun edhe në jetën tjetër, pra në botën tjetër në ahiret. Sot do të flasim për ë për garimin në vepra, garimin në punë, garimin në porositë e Allahut subhanahu wa ta'ala, e që ky garim për punë të mira dhe vepra të mira dhe porositë e Allahut subhanahu wa ta'ala është një rrugë, rrugë pra e njerëzve të devotshëm dhe rrugë e njerëzve të mençur. Është zbatim i ajetit kuranor ku Allahu subhanahu wa ta'ala thotë festebikul khajrat. Nxitoni thotë t'u paraprini në punë të mira. Pra jini prej të parëve që janë shemuj që të nxisin tjerët për të ba vepra të mira. Ose një ajet tjetër ku thotë Allahu subhanahu wa ta'ala Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin. Thotë Allahu subhanahu wa taala dhe shpejtoni për faljen e Allahut subhanahu wa taala. Shpejtoni për xhennetin madhësia e të cilit është sa madhësia e qiellit dhe tokës. Dhe për atë që Allahu subhanahu wa taala e ka përgatit për të devotshmit. Një gjë duhet ta kemi parasysh se Allahu në shumë ajete kuranor na urdhënon për të punu vepra të mira. Mirëpo, Urdhërimi, pra forma se si urdhëron Allahu subhanahu wa taala varet nga rëndësia apo nga urgjenca e çështjes në të cilën Allahu subhanahu wa taala flet. Pra, në një ajet kuranor, për shembull Allahu subhanahu wa taala thotë kad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukadhibin. Pra, thotë Allahu subhanahu wa taala, ecni nëpër tokë dhe shikoni dënimin e atyre që kanë mohu Allahun subhanahu wa taala. Thotë, ecni nëpër tokë. Në një ajet tjetër, pra në këtë që e cekme ma herët, Allahu subhanahu wa taala thotë fastabikul khairat. Nxitoni për të punu punë të mira. Ndërsa në ajetin tjetër ku Allahu subhanahu wa taala flet për kërkimfaljen tek Allahu dhe për xhennetin, madhësia e të cilit është sa qielli dhe toka, nuk thotë Allahu subhanahu wa taala as siç tha tek ajeti i parë, pra ecni, as siç tha tek ajeti i dytë ku tha nxitoni, mirëpo tek ky ajet ku bëhet fjalë për faljen e Allahut subhanahu wa taala dhe bëhet fjalë për me arrit xhennetin e Allahut subhanahu wa taala, në këtë ajet Allahu subhanahu wa taala thotë wasari'u, shpejtoni. Shpejtoni për ta fitu xhennetin dhe faljen e Allahut subhanahu wa taala. Kjo tregon vëllezër dhe motra të nderume që falja e Allahut subhanahu wa taala dhe fitimi i xhennetit nuk janë diçka që duhet të lënë për ma vonë. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vulos këtë duke thanë, shfrytëzoni thot pesë gjëra para pesë tjerave. Pra shfrytëzoni thotë rininë para pleqërisë. Shfrytëzoje atë fuqinë tane që ke para se aja fuqi që ke t'ikën nga dora dhe arrin pleqninë. Shfrytëzoje thotë pejgamberi alayhis salam sëmundja, shëndetin para se të vijë sëmundja. Shfrytëzoje Rininë para pleqërisë, shfrytëzoje thotë pasurinë para varfërisë dhe shfrytëzoje jetën para vdekjes. Pra, çdo mundësi që vjen tek njeriu, njeriu duhet për ta shfrytëzu dhe për të ba punë të mira. Sepse tri faktorë, pra koha, Fuqia e njeriut dhe jeta janë tri faktorë që njeriu sot i ka dhe nesër mund të mos i ketë. Nuk garanton kërkush për ta, prandaj vëllezër dhe motra të nderume, në këtë çështje, në çështjet e Allahut subhanahu wa taala, në çështjet e fesë, nuk ka Nesër. Nuk ka jam i ri kur të plakem, nuk ka jam beqar kur të martohem, nuk ka është herët du pak ma vonë, mirëpo ka vetëm e vetëm në këtë sekundë, në këtë moment kam me fillu mi ba një punë të cilën e ke vendos dhe kam me shpejtu mi ba atë punë. Pse? Sepse e djeshmja ka kalu dhe nuk është ma në dorën tane. E sotshmja është ajo që e ke në dorën tënde këtë minut, këtë sekund është që ai që ajo që e posedon ti dhe që duhet mi shfrytëzu dhe se e nesërmja kërkush nuk të ka garantu për të. Andaj, vëllezër dhe motra të nderume, Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, nëse nëse ndodh që ora të fillojë, pra nëse ndodh që të fillojë kiameti dhe tek ti thotë gjendet një fidan në dorë, mbjelle atë. Shfrytëzoje atë mundësi që e ke dhe mbjelle atë. Shpejto vlla ose motër punoje atë punë të mirë që Allahu subhanahu wa taala ta ka mundësu në atë çast apo në atë moment, sepse në të ardhmen Allahu subhanahu wa taala mundet që ma mos me ta dhanë mundësinë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh i këshillonte dhe i inkurajonte shokët e vet për të punu vepra të mira. Me një rast i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve të vet shpejtoni për të punu vepra të mira, sepse do të vijë koha ku do të jetë si errësira e natës së errët. Pra dhe në atë kohë thot, kur do të vijë aja kohë, pejgamberi alayhis salam, vëllezër dhe motra të nderume, kur i ka këshillu kohët e vet, kjo ka qenë para 1400 viteve. Dhe kërkush nuk mund të na garantojë se aja kohë për të cilën ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është kjo kohë që jemi duke e përjetu ne tani. Dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve, shpejtoni, nxitoni për të pinu, punu punë dhe vepra të mira para se të vijë një kohë që është si errësira e natës. Dhe në atë kohë thot njeriu yusbihu ar-rajulu mu'minan. Wa yumsi kafiran. Pra, do të zgjohet thot njeriu në mëngjes si musli, pra si musliman dhe kur do të vijë mramja do të bjerë me fjet pra si mohues si qafir apo si jo musliman. Ose thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të ndodh e kundërta, do të bijë pra mramje si musliman dhe kur do të zgjohet natja në mëngjes do të zgjohet si jo musliman apo si mohues. Dhe në këtë kohë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu thot jebiu dinahu bi ardin min ad-dunya. Njeriu thot do ta shes fenë e tij për një pjesë nga kjo dynja, për një copë nga kjo dynja. Do ta shes thot më të vlefshmen e tij për një gja të pavlefshme. Do të thot pejgamberi alayhis salam me këtë vëllezër dhe motra të nderume, na nxiton që të shpejtojmë në kryerjen e veprave dhe punëve të mira para se do para se të vijë pra kja kohë. E nëse ka ardhë kja kohë që ne ndodhemi tash, mund të vijë në të ardhme një kohë që është edhe më vështirë se kja. Pra na inkurajon pejgamberi alayhis salam që të shpejtojmë dhe të nxitojmë për të punu punë dhe vepra të mira para se do të vijë ajo kohë sepse ajo kohë do të sjellë me vete angazhimet dhe preokupimet e veta që me to neve do të na largoj nga punët dhe nga veprat e mira. Sahabet e kanë kuptu më së miri këshillat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Tregon për ta ilustru gjithë këtë që folme, për ta ilustru me një shembull, Omeri radiallahu anhu pra Omer ibn al-Hattab tregon pra që një herë pejgamberi sallallahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka këshillu që me jap sadaka. Dhe Omeri thot, u mburra ditë thot, isha krenar me veten time, sepse ishte hera e vetme që mendojsha se kam me ja kalu Ebu Bekrit radiallahu anhu në bamirësi. Sepse e kishte gjysën e pasunisë çka posedonte me vehte. Dhe kur shkoi tek pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, për me ja ofru pra këtë sadaka pasuninë e tij, gjysën e pasunisë që e kishte me vehte, I thot pejgamberi alayhis salam, o Omer i thot, çfarë ke lënë në shtëpinë tënde? Çfarë i ke lënë familjes tënde? Dhe i thot Omeri radiallahu anhu, po aq sa kam këtu. Domethonë gjysën e kam pru për me dhuru në rrugë të Allahut subhanahu wa taala, gjysën tjetër ja kam lënë familjes. Dhe Omeri ishte krenar me veten e tij sepse mendonte që ka me ja kalu Ebu Bekrit radiallahu anhu. Dhe kur vjen Ebu Bekri radiallahu anhu, Tek pejgamberi alayhis salam me dhuru sadakan e tij, e pyetën pejgamberi alayhis salam i thotë o Ebu Bekr, çfarë i ke lënë ti familjes tënde? Dhe Ebu Bekri radiallahu anhu i përgjigjet që unë familjes teme i kam lënë Allahun subhanahu wa taala dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra gjithë pasurinë e ka dhënë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Çfarë si arritje e kulmit të ëmbëlsisë së imanit është kjo. Dhe Omeri radiallahu anhu thot nëse kam shpresu ndonjëherë që kam me ja kalu Ebu Bekrit, ka qenë një kë, një, një kjo kohë. E aty e kam kuptu se s'kam me mujtë kurrë me ja kalu Ebu Bekrit në bamirësi. Për atë vëllezër të nderum dhe motra të nderume, Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an, Was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar wattaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu an. Pra, dhe ato që kanë nxitu për me punu vepra të mira prej të parëve, qofshin ato muhaxhir apo qofshin ensar, dhe ato që i ndjekin ato pra në vepra të mira dhe ato që e pasojnë rrugën e tyne për të garu me njëri tjetrin në vepra të mira dhe që janë të kënaqur me Allahun subhanahu wa taala dhe Allahu është i kënaqur me ta, Këto vëllezër të nderum, thot Allahu subhanahu wa taala që për këto njerëz Allahu ka pregadit dhe këto njerëz i presin xhennet, xhennetin texhri min tahtiha al-anhar, xhennetet në të cilat rrjedhin lumenj. Xhennetet në të cilat nuk i ka paramendu mendja e njeriut, nuk i ka pa syni, nuk i ka ndëgju veshi dhe as nuk i ka fol goja. Xhennetet në të cilat rrjedhin lumenj, do të jenë në ato përgjithmonë, nuk do të dalin kurrë nga ato xhennete. Dhe kjo thot Allahu subhanahu wa taala, dhalika al-fawzul kabir. Me të vërtetë që kjo është fitorja e madhe. Kjo është ajo që e synon besimtari gjatë gjithë jetës së tij. Allahu na mundësoftë secilit nga ne që me arrit këtë. Mirëpo, e kundërta e kësaj është garimi që, bom, që, që e bom shumica nga ne, garimi për punët e kësaj dynjaje. Kur shofim që njeri ka gadit një shpi, na dona me gadit një vilë. Dikush ka gadit një vilë, ne dona me gadit hotel. Dikush ka ble një kerr, na dona me ble një kerr edhe ma të mirë. Pra vetëm garom e garom me njëri tjetrin në çështjet e kësaj dynjaje. E kjo vëllezër të nderuam është e kundërta dhe motra të nderuam është e kundërta asaj që thotë Allahu subhanahu wa taala. Me këtë njeriu nuk arrin kurrgjë tjetër përveç se humbje. Mirëpo me e të parën për ngarimin në vepra të mira, njeriu jo vetëm që ka me arrit këtë botë, mirëpo ka me arrit edhe botën tjetër pra ahiretin. Njerëzit duhen me garu me njëri tjetrin në vepra dhe në punë të mira, qofshin ato edhe të vogla. Duhen njerëzit m'u mundu me punu vepra dhe punë të mira, sepse shpesh ato punë që na duken të vocrra tek ne, apo ato vepra të mira që neve na duken të vogla dhe të papërfillshme, tek Allahu subhanahu wa taala mund të jenë shumë të rënda në peshore dhe ato vepra që neve nuk na merr mendja mund të bëhen shpëtim për ne në ditën e gjykimit. Pra mund të bëhen shpëtim, shpëtim për ne në ahiret. Vëllezër të nderum, pejgamberi a.s. thot që këtë që e thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam është një gja që ne shpesh e bam pra në xhami. Unë shpesh si imam e shof që njerëzit nuk e kanë kuptu, s'bashku me mu, nuk e kemi kuptu pra rëndësinë dhe shpërblimin e kësaj, për thirrjen e ezanit apo apo faljen në safin e parë. Një punë që neve ndoshta na duket shumë e lehtë, mirëpo shikoni se çfarë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse thot, do ta dinin njerëzit se çfarë shpërblimi ka thirrja e ezanit dhe falja e namazit në saf të parë, dhe si mos të kishin mundësi tjetër, thot përveç se mi fitu këto dy vepra, këto dy shpërblime të këtyre dy veprave, përpos garimit, pra nuk munden mi fitu tjetër përveç se me garim, njerëzit thot do të garonin me njëri tjetrin. Pastaj vëllezër të nderum, veprat në të cilat mundet mi ba, veprat e mira të cilat mundet mi ba njeriu, nuk është vetëm garimi në namaz, në agjërim, në Ramazan, në zakat, në sadaka, në në bamirësi, mirëpo Garimi vëllezër të nderum apo punimi i veprave të mira është edhe në vepra të vogla qoftë ajo një një fjalë e mirë apo një sjellje me edukatë dhe me dhe me moral siç na mëson neve Islami apo qoftë ajo edhe një buzëqeshje që me që me atë buzëqeshje ti ja gëzon zemrën dikuj dhe është sadaka për ty, aja tek Allahu subhanahu wa taala është shumë e rëndë në peshore, mirëpo tek ti është shumë një vepër e vogël. Dhe këtë nuk ta ofron asnjë fe tjetër përveç se fesë tonë islame. Për ta përmbyll këtë çka folme deri me tani, do ta ilustroj gjithë këtë me një shembull të një sahabiu. Të një sahabiu i quajtur me emrin me emrin Ebu Dahda radiallahu anhu. Ky ishte Vëllezër dhe motra të nderume një sahabi që ka jetu në Medine. Ishte një ndër sahabit më të pasur të Medines, i cili posedonte një bahçe të palmave të hurmës me 600 lloj, me 600 rrënjë të palmës së hurmës. Dhe ishte një ndër njerëzit më të pasur në Medine. Dhe një ditë vendosi që me shku në vizitë tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në atë kohë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kishte zbrit ajeti 245 i sures El-Bekare, ku Allahu subhanahu wa taala thot kush është ai që ia huazon Allahut subhanahu wa taala një të mirë që Allahu me ja shumëfishu atë. Dhe ky sahabi kur e ndëgjon kë, këtë ajet ndalet pra në një sekond. Ndalet dhe pas pak i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a dëshiron i thot Allahu subhanahu wa taala nga ne me ja huazu një të mirë tonin që ai me na shpërbly shumëfish atë? Dhe pejgamberi alaihi salam i thot po. Dhe ky ja zgjat dorën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot kjo bahçja me hurma që posedoj unë me 600 llo, me 600 rrënjë të palmës së hurmës, Pra dikush vëllezër të, dhe motra të nderume që ka qenë në Medine e din se siç duken pak a shumë këto palmat. Ndërsa dikush që nuk ka qenë Allahu ja mundësoft me shku me i pa, pra 600 rrënjë të palmës së hurmës, çfarë se madhësi është ajo, çfarë se freskie të japin ato palma. Dhe ky kur e ndëgjon këtë ajet, Ja shtrin dorën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë bahçja ime është hua e dhënë Allahut subhanahu wa taala. Është vakëf për hir të Allahut subhanahu wa taala. Paramendoni vëllezër të nderum se çfarë se shijim i imanit është kjo. E Allahu na mundsoftë edhe neve me arrit këtë gradë. Dhe pastaj kur e kryn këtë proces me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, niset drejt bahçes, kalon pra drejt bahçes tij dhe e shof e shef se në bahçe gjendet gruaja e tij me fëmin. Dhe i thot gruas së tij o Ummu Dahda. Pra Dahda ja kishte evladi emrin dhe i thot o nëna e Dahdës. Ajo i thot përgjigjem o burri jem. Dhe kur afrohet, i thot dilni prej asaj bahçe, se ajo bahçe ma nuk është e jona, mirëpo është dhanë bamirësi në rrugën e Allahut, i është dhënë vakëf Allahut subhanahu wa taala që Allahu me na shumëfishu atë. Dhe gruja menjëherë, pa i thanë burrit çka ke ba o burri jonë, na ke tret pasunin që kena posedu, pa ja nxjerrë sytë burrit, del menjëherë nga ajo bahçe, Madje, edhe atë hurmën që e kishte në ato momente djali i saj, duke e ngrënë, i ban m'i nxjerrë prej goje sepse ajo ma nuk ishte pronë e tynja, mirëpo ishte pronë e dhënë Allahut subhanahu wa taala. Kështu vëllezër dhe motra të nderume ishte sakrifica që bajshin sahabet radiallahu anhu. Sepse Doshta këtë sakrificë m'i dhanë jo si shembull që ne m'u dëshpru karshi sakrificës që bamë ne, mirëpo si shembull që ne mi m'u inkuraju, që edhe ne m'u kalu me njëri tjetrin në çesh punësh dhe veprash të mira, që janë jo për këtë dynja, mirëpo janë për këtë dynja dhe për ahiret. Janë punë që me fitu pra kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Në fund të fundit, ne i dëgjojmë shumë sakrificat e sahabeve, se çka kanë vepru ata për me fitu kënaqësinë e Allahut. T'i krahasojmë pak vëllezër dhe motra të nderume me sakrificat që bëmë ne për për rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Pse? Sepse fundi i fundit si ato dhe ne të njëjtin xhennet e kërkojmë. Andaj të mundohemi ta japim maksimumin tonë, ta shfrytëzojmë këtë muaj begat të mëshirës, këtë muaj begat të rahmetit, këtë muaj ku Allahu subhanahu wa taala zbret mëshirën mbi robërit e tij, ta shfrytëzojmë me kërku falje tek Allahu subhanahu wa taala, ta shfrytëzojmë për mu kalu me njëri tjetrin në adhurime, mu kalu me njëri tjetrin në bamirësi. Të shikojmë në cilën derë dona me trokit të mirësive, sepse ato mirësi që do t'i bajmë kena m'i gjetë tek Allahu subhanahu wa taala shumëfish. E lusim Allahun subhanahu wa taala që të na mundsoj në këtë muj me shfrytëzu sa ma shumë dhe të na mundsoj që në fund të mujit me dalë të pastër prej mëkateve, me dalë të kthjellun nga hutia dhe me dalë të freskumun si zemërsisht po ashtu edhe shpirtërisht. E lusim Allahun subhanahu wa taala që të na i falë mëkatet dhe të na i mbuloj të metat tona. E lusim Allahun subhanahu wa taala që Të vdekmit tonë që janë ba sebeb që m'i përcjell islamin deri tek ne Allahu subhanahu wa taala t'i mëshiroj. Neve të gjallëve e lusim Allahun subhanahu wa taala që të na udhëzoj në rrugën e drejtë. E lusim Allahun që gjithë të smurt Allahu subhanahu wa taala t'i shëroj me shërim të plotë. E lusim Allahun subhanahu wa taala që muslimanët kudo që gjenden anë e mbanë botës Allahu subhanahu wa taala t'i ndihmoj. Dhe armikun apo zullumqarin, Allahu subhanahu wa taala ta poshtroj në mënyrën që din ai ma s'miri. E lusim Allahun subhanahu wa taala që të na daj që të na bëj me dal pastër prej këtij muaji prej mëkateve dhe lusim Allahun subhanahu wa taala që të na bashkoj siç na ka bashku në këtë dynja të na bashkoj në xhennetul firdaus me shahida me pejgamber dhe me njerëz të mirë. Amin wa quli qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.